Hap mos se na hahet bukë. Të lutem tani. Se s'do e bëjmë gatimin një orë për teje. Se po na pengon bukën e mëngjesit. Jo, kush s'ka hongër mëngjes? Unë e kom bo për 20 veta, ju 3 veta. Të lutem lap se s'të kam pengu asnjë. A të kam pengu ndonjëherë Alba te ushqimi? Këtë kime ke qitë aty. A të kam pengu ndonjëherë Alba te ushqimi? Jo. Të lutem më lër rahat. S'du me të rahat. Mëngjesi edhe njëherë, Leliona. Që s'kam. A e gjumë mirë. Po duke shumë bukur. Unë s'e kam pengu asnjëherë këtë te buka. Shkemi pas pak. Ça pati ky? Në episodin e radhës. O lap na hahet bukë mër lap. Që? S'po du, s'po du. A është diçka, a është në kontratë kjo që është ndalu me ju? O lap nuk është kontratë, po është punë njerëzillëku, që na hahet bukë. Po s'kam njerëzillëk, çka me bo? S'kam. Për inat tëndin. Po s'është puna për inat. Pa si e pastër me dreshti kuzhinën, gjithë këtë palto, këtë kime mrenda, këtë kime janë mrenda, që ku janë. Lutem hape pak. Patjetër. O la, po ham bukë neve këtu tani. A ka mundësi të lutem? Patjetër. Se na hahet bukë, pse na e ndërpren bukën e gojës, unë s'e di. Thuje vetëm këtë gjë. Edhe largohem. Unë nuk e di pse na e ndërpret bukën. Thuje që kam gabu që kam veshur palto se nuk bëhet me palto kuzhinë. Unë nuk e di pse na e ndërpret jo, jo, bukën e gojës me mëngjes, neve na hahet. Pranoje, pranoje. Pranoje që nuk bëhet me palto. Unë nuk e di pse na e ndërpren bukën e mëngjesit. Me palto nuk bëhet kuzhina. Tregoje. Po na ndërpren bukën e gojës. Ama pranoje edhe me flok pa pa të zënura nuk bëhet kuzhina. Pranoje dhe unë shkoj. Pranoje. Pranoje se s'të radhë. Pranoje. O la, po na ndërpret bukën e mëngjesit, o la. Pranoje çdo, që kom gabu ti. Pranoje. Po na ndërpren bukën e mëngjesit. Pranoje. O la, po na ndërpren ushqimin, o la. O lim. Limi nuk hanë, këtë me qime këtë. Limi nuk hanë. Beson që nuk hanë. Kur je tregoj që ki bo, pse po lypësh ndihmë prej limit? A s'mundesh ti vetë me ndër... Ha? A, pasha zë s'kom ni, pasha familje s'kom ni. Vallaj s'kom ni. S'është në rregull, po na ndërpren bukën. Nuk kam dëgju, tani ti dash, beso dash mos beso. Me ta ndërpre njeriu me zor bukën, unë nuk e di domethënë. Afro kamera qyre dhe një, që, ra. Që sa ra, që sa ra kime për kësaj qyre. Shikoni, afro kamera të lutem, të lutem, të lutem, që, që, që ku tje. Që ku tje ra mrenda, a e pat, do ti po të bi non stop kime për kësaj paltos, e ke, që dhe një, Priti, që, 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 priti ta shohin, po priti që ku është kima, që, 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 ajde me pa, ajde kime, ajde me, që, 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 fal. Mos më shty! Nuk ta shtyva. Mos më shty! Që ku është, që ku është Se po bëj bukë, mos më shty! Që ku është kima, që, që, që. Mos më shty se po bëj bukë! Qyre, qyre kime të kara, qyre, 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 vllai madh, qyre, qyre, jo, jo, pa qyre ta sheh pse s'pe lën me po, që, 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 ik, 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 prej të shtik, ik, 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 ik në ta sheh kime që po të bjen për paltos, që, që, Po mos ma fik more sobën se po na hajt bukë, o la, bukë na hajt. Që pe marri, që? O la, bukë na hajt, mos na e ndërpre bukën. Që, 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 që kime të i ra, edhe po bën kuzhinë. A hani ju këto? Më ky, po nuk është më qimja ime këta janë gjata. E një zeka, që, që, që. Po jo, mos e gënjen ky shpifë. Me pelush Alba. Po kam ftohtë, po nuk bien të kësaj, janë shtrenjta, nuk bien. Nuk të xixa për kësaj. Janë të shtrenjta, nuk bien. Apo rrejn? Edhe nuk është qimja. Apo rrejn? Nuk është kjo qimja e kësaj. Që, more burrë, që, që tu e gjeta, që tu e gjeta. Që. Nuk është. Që, dëshmia, fal. Që dëshmia, që. Që, apo rrej? Ore, kjo është veza, nuk është qimja. Nuk bëhet plot që shtu të të me po Tash, a ka mundësi se po bëjmë bukën? Po, ka mundësi, Alba, unë kur hi me gatu, po, gatuj që po duhet, po, shumicën e kohës përdori kecele. Bravo! Ti po më vjen bravo, këtë po shpif llafe. Normal që po shpif llafe. Se nuk është e vërtetë. Nuk gënjej. Po jo, Alba, se të dhe respekt ndaj bukës, ti pelush para bukës, qysh. Po po shpif llafe se nuk është e vërtetë, veti kapte qimet e xhupin. E di mo vllai se më të thonë gjë o vlla, vazhdo kuzhinën, vazhdo punën, vazhdoni luftë. A është rregull, fokusohu që kamera u fokusu që. Që. E 20 deri tash e gjeta, mbrenda kanë 700. Që. Që. Që kape. Edhe plus xixa prej saj që nuk u la ala. Nuk është la, më prej më gjë. Që që po që. Që. Që, a është e kësaj? Që. Që, a është e kësaj? Që. Nuk rraj, Nuk rrejnë, vlla, nuk rrejnë, që? A kupton? Jo, po thot për krejt. Jo, po thot për krejt, jo për veti. Jo, po thot për krejt. Po, Jo. jo kamera, ta për krejt, po gatoj për gjithë. Tasha, pse po rren? Wow! Pse po gatun ti për krejt, mi? Prima donna! Se kam thënë për krejt. Po, kam, e, e, miq gjithë që po na dëgjoni, tha për krejt. E, që gënjen. Pasha zotën, i shtini, nalu, një, dy, që. Tash nëse është për krejt, ki han dy ve, sa ves janë ti, dy, tre, po? Dy. Dy, prit. Tash, bënu realimi, pash zotën. Bën neutral, a bën? Hajde kamera, afro, të lutem, afro. Afro, të lutem, o kamerë, afro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Po, 7, veti 8, kute. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 vese, a i han 17 vese ti? A i han? Jo, jo, A? për ju. O vlla, që? Kontradikt me vetën. Po, si kam bërë për krejt. Po rren që mëngjes, Alba Polloshani gënjeshtare. Po rren, që? Po nuk e kam bërë për krejt, e kemi bërë për disa Sa kimi ka persona. ra jo. Jo. Që, e, që, që, a tha, fal, tash po të për disa persona. A tha, fal, Po nuk thash unë për krejt. Jo, jo, ti tha për krejt. Edhe nuk, Nuk thash qitet për krip tash, krejt, thash qitet për njerëz. diget gjatë gjatë përdorimit, gjatë bërjes së kuzhinës. Se kam hedh mjaftueshëm dhe tani po hedh okej. pak ekstra. Qa doni me bë unë ta, po tani e bëj kuzhinën. Unë e besoj që Limi nuk janë. Vllazko i ke 2700 kime brenda. Kuzhinë? Po të lutem tash e bëj unë si duhet me bo. Okej. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Vazhdojmë tutje. Vazhdojmë. Hajde, Lambi. Nuk mos bëmo me palto aty. Me palto edhe dur ku i ke dorëzat? Ku i ke maskën? Ku i ke kapuçin, kapelën? Po, shkojmë tutje. Tash unë e bëj. Vallai Shikoni si mamin bëhet tim buka. pa dorëza e kam pa në kuzhinë. Mas pari, mas Edhe pari, plot për me shnet bu mirë kuzhinën janë. ti e ndërume, nuk ka nevojë të argjit shumë, sepse mund t'i fusim të në në shporet dhe mund ta xejmë gjëra që dje që mos me argju. Ka dikush që Mishrat s'ka ja me për hëngër bukë, drek, jo për ja pra, mëngjes. Ja, ja që ka dikush që s'ka jashtë, edhe na shkojmë, duke pasur parasysh për gjitha gjërat i kemi, Alba Polloshani argjon gati 17 deri 20 vezet pa lidhje, edhe nuk e kuptoj. Me me krejt këto palto, me flok përpara, 700 kime kanë ra brenda. Kush e anë ato s'di. Limi, të boftë mirë. S'di shumë. Qëto sardele ti pse si ke hongër? Fal, Që tri ditë të frigorifer? unë e kam ekur prej atyshit, e kemi hongër ti dhe unë bashkë, tani nuk janë për më hongër. A bën me rregullu unë e bukën? A do me rregullu ti? Jo ban që të bën më bashkë? Me le pres mu? suxhuk. Jo, njerë do ta pastroj këtë, Pa ta sepse pastroj suxhukun. për me pastru, Alba Polloshani këtë kime ka bo këtu, sa për formacion, po ta them. Po, gjitha aty me kime ka kast. bo këtu, është mirë që të largojmë, Se këta qime nuk ta bien. dezinfektojmë këtë vendin pak, sepse kjo, kjo vajza që nuk prek familje që tha Pazit, I kpuse e ka- vetë nga nuk ka gjupi ime prek dhe i këtë hidhte aty. karakter, Për dhe bë shkon shpifje. gënjen Limi që kinse unë kam thënë disa gjëra pa lidhje, Dhe pish birë me edhe mëngjes? Limi vjen më thotë se ki thënë shoku im, am ke shok, si ka mundësi, edhe edhe kërkon përsëri ndim nga Limi, o Limi hajde këtu se s'po më lë rahat me bë kuzhinën. Kuzhinën me flok përpara, pa zëna, me gjupi 100-700 kimi ka ra mrenda. Tash ka me bo une, nuk e njem, kamera janë aty. Vazhdojmë. Kjo është turpi turpit. Tash, që, para se me janis me bo, ne duhet me pastru pak këtë, sepse duke pasur parasysh që ka gjitha gjërat këtu. Qyre, tash, që që ka bo? Qyre Klodi, i ka përdor këto vezet, po nuk e gjun Alma Polloshani, edhe plus që ai, e, që ai tigaj, tigajne, që shëtoni ju, ka qeni pa pastër, sa për formacion, dhe se don me ta thonë vërtetën, hajde ta shikojsh, qyre, qyre, du me të dëshmu, hajde, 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 qyre këtu, qyre këtu, qyre, i pa pastër ka qenë, e vetëm e ka marrë, qyre këtu nalt. Që që kjo, nuk ka lidhje me këto, pasha zotën, zoti më bëj, ka qenë i pa pastër. Hani, bre, Hani këtë tash, unë hongër, hani, unë- hani tash, hani, bëft mirë, hani, hani. Jo, unë e saj. Haj, O 700 zemra, kime më ka lëni ratë. rahat, se s'po, as, tash më jeni të më lujtë mu me në shkoj. Nuk do as i bërë zenet ati. Jo, tha, kom po për gjithë. Gënjen, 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 Po ju kap li, o limit kot. gënjen, gënjen, përsëri gënjen, Jo, Gënjen. thjesht po ta ndaloj para se me i bë debat. gënjen. Zetin para se ta bësh debat. Mos u bë pes. Po, ashtu mendon ti. Jo më zemra, jo rrë. Se jam budallo unë t'ju jap juve me gjërat pista. Kam lidh ndje unë që nuk di se qa është pastërtia. Nuk bëhet kuzhina ashtu. Tash, na duhet me qitë maskën sepse kjo është për higienë. Që mos me. Sa që budalle jam, unë gatoj me gjërat pista. Aty ka rënë po, veza, ka rëshkit veza. Edhe me e kanë më e mira e ma që tash. Po. Kush i ka la, kush ka la tjetë djata? Kush ka la tjetë djata? Pse e ka la kështu? Pse e ka la kështu? Kamera, ktheu ka unë të lutem. Që, që, kush ka la dje? Qërë, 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 qërë. Kjo është e padiskutueshme. Mirë du me la. Mirë. Fal? Shko lipi, shko lipi. Ty me unë nuk shoh pa to. Shka lipi, shka më manin. Shko lipi. Nuk shoh pa po, pika.